Una lasë ti. Ai pyetë burrin tan ku ka gjë. Nëse ky ka medal. Pyetë burrin. Po. E burrin ku ka me gjë. E kom tigër grunun. Ja. A smash do. Ja tigër grunun. E kom tigër. E kom tigër grun. A shkoj pa lonesh me ditë. Meu, meu po te vë. Meu. Kate grus. Po, po, lumë unë për grunë që kom, pra, qa këtë vino ty? A, ma, unë, mi unë shumë, mi unë shumë. Këtjele, këtjele. A shu, a shke, ke për ta pa mi unë shumë, mi unë shumë, ma, të cëmë. Pis, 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 pis. E, e, të qjerë maska, macja, të qjerë, e diti ka 7 jetë macja, e diti, macja e shte dhe Luani, Alex, Alex, macja e shte dhe Luani, të qjerë, a qjerë macën, maskën macja, gjithve, ashtu, me macën me u një, 7 jetë, 7, unë blofe, Dalla me regji, po skuf, fmi, me mu po, unë, qa i bona grusun? E zore ti greshe vje dole matë. Unë jam Luani, o të keshë. Ja, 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 Luani. A, Luani, si ti, a, Luani, më jam. Mjau, mjau, mjau. Mjau, Alex, Alexander. Mjau. Mjau. Alo, nëse mjetin. E, tu bosi ujku shijakut, e? Tu bosi ujku shijakut, me ujku në cërrikut, e? Edhe tigris t'i vetë, po pa si shen. Luan, Luan. A, është kom takatë, po s'dion. Nuk dion me kopju. Jam original. E diti ju. Ej, po erdhe ejtja, mëre. E më nkur sot njësër ejtja. Sa shpejt ej prajnë. O pupe, na epi duon më t'keshën. Se në amarun, cigare. Ti gjitë mor na imi lek slims. Se mu më qojmë për cigare. A do me t'bina imi lek slims, ha? Qa do të dhe t'bi i paket? A se ika me vrap. Ik me vrap. Me vrap. Ik dhe më të vëna. Mja, pis, pis, pis. Mjau. E, Alex, bështyn tok, po u tha bështyn am ke këtu. I qalla nuk vjen shpet, ha? E. E shëve i kemësu dhe stilet që përdo e. I kemësu dhe stilet. Pisa nej. Se këshu ja boshin e dikur njerëzve. Shtyvan tok e nuk erdhe. Të grim. Po, erdha, tani Aleksandr. Aleksandr, erdha. Erdha Aleksandr me vrap. Erdha. Hajte, let i greshen vetëm. Ju ka përzi me mjau?